Ju John Todi dhe dy të rinjve të tjerë. Detajet na i përcjell gazetari Jon në Vlorë. Mirëmbrëma Armand, të përshëndes, çfarë detaje është mund të na thuash në lidhje me këtë ngjarje të ndodhur në Vlorë? Po, mirëmbrëma, në fakt është ndaluar edhe personi i cili thuhet se ka qenë ai i cili ka qelluar kundrejt Eugene Aliaj, i cili është edhe djali i kryeplakut të fshatit Kanin. Lisien Myrta i është autori i cili shoqëruan nga policia e Vlorës, është efektiv policie në repartin e Delta Forces, i cili vetëm pak minuta më përpara shoqëruan ambientin të komisariatit nga efektivët e repartit Shqiponia të qytetit të Vlorës. Në dëshminë e parë në të cilën ka dhënë efektivi i policisë, është shprehur se kam qelluar për vetë mbrojtje pasi më herët ka qelluar shtetas Eugene Aliaj. Gjithsesi, sipas burimeve të grupit hetimor, bëmë dije se në vendngjarje janë gjetur 4 gëzhoja të cilat i përkasin pistoletës efektivit të policisë. Gjithsesi, grupi hetimor vijon ende në vendin e ngjarjes për të mbledhur të tjera të dhëna për të përcaktuar saktë nëse ka qenë një përplasje dhe shkëmbim nga të dyja palët me armëzjarri apo është qelluar vetëm nga efektivi i policisë, i cili tashmë është arrestuar dhe është në ambientet e komisariatit të policisë Vlorë për të dhënë detajet e tyre. Sikurse kemi raportuar edhe më herët, konflikti ka ardhur për arsye banale, të paktën këtë kemi raportuar edhe në bazë të informacioneve të policisë për shkak të konfliktit për një femër. Gjithsesi, sipas informacioneve paraprake, Eugene Aliaj ka qenë duke hipur në automjetin e tij dhe më pas është qelluar nga efektivi i policisë, por kjo gjë është hedhur poshtë nga efektivi i cili në dëshminë e tij shpreh se jam kundër përgjigjur të shtënave nga shtetasi Eugene Aliaj. Gjithsesi, grupi hetimor është duke kqyrur edhe kamerat e sigurisë në të cilën ka ndodhur vendi, ka ndodhur ngjarja për të përcaktuar dhe për t'i dhënë hetimin më të plot për plasje me armë që ndodhë në lanjë 10 kori kur e thore 7 pas ditës së sotme. Armand Xhalili, falenderoj për detajet që përcolla në studio.